Pra ndëruar, ky ishte materiali cilin ne kishim përgatitur për hir të 14 marsit të vitit 2001. Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim sot konkretisht për këtë datë, por njëkohësisht do të shohim se cilët janë aktivitetet të cilët ndërmiren tani më pas 17 viteve. Dim që në orën 13 kemi pranverën e dinjitetit në kalan e në hyrje të fshatit Selc, kurse në mbrëmje do të ketë dhe një aktivitet tjetër që ka të bëjë me aktivitetet kulturore. Për të biseduar për këtë çështje, sonde kemi të ftuar në emision solistin e Shoqërisë Kulturore Artistike Johona e Malsis, Omer Ceka. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Ju falenderoj. Fillimisht le të flasim pak për aktivitetet që do të organizohen sonte në Tetov, në Pallatin e Kulturës. Një faleminderit për ftesën, që më mundsuat me shpreh aktivitetet tona që ndihmojnë për këtë ditë të shenjtë. Ju vetë mirë të cekë se sot në kanalin e si do ketë pranverë dinjitetet për fillimin e luftës 2001-shit, ku ne si shoqëni Jona Marsis do të kemi një pikë për hir të dëshmuarve dhe dimë se 2001-shi ka ndodhur kthesa më dhe për shqiptarët e Maqedonisë. Po ashtu në shpinë e kulturës do të ketë një manifestim apo i quajtur si pushka e lirisë, është një koncert tradicional më vesh i shoqënisë tonë, ku një temë i kaplon dy tema të rëndësishme, si që të sekë dhe fillimi i luftës 2001-shit, po ashtu është një datë themelimi të shoqënisë tonë që u bë me 2007, një jetën datë, këtë mbar 2007, ku ne gjithëm të arsyeshëm që të dy datat mundohemi të bëjmë një koncert dhe të kujtojmë ata që dhanë shtrenjtën për këtë liri që e gëzojmë sot. Po, flasim pak për aktivitetin që do të organizohet sonte. Cilat do të jenë ato aktivitete, me çfarë konkretisht do të jetë programi? Ne që 19 vjet organizojmë këtë koncert, ku thamë është datë e themelimit të shoqërisë së Marsisë. Te ky koncert më shumë është tema, është tema dije në fakt, tema për hir dëshmuarve dhe ata që dhan kontribut për këtë ditë që ne sot e gëzojmë këtë liri. Si fillim do të fillohet më shumë me pikën për hir dëshmuarve, ku dihet si fillim himni dhe disa pjesë që ne i do t'i praktikojmë kujtimin e dëshmuarve. Do kesë një film, do kesë të rrisi recitale, se do të cekje për fillim të shoqënisë Jonas Marsis, ka një bazabën shumë më ndryshe të themelimi kësë shoqëni, nuk ka si shoqëni tjera që ka themelu, po ka një temë shumë më me një bazabën më të fortë, mund të thema shumë nga kjo anë, për shkak se unë se 15 vjet i kontribuoj kulturës dhe jam që 4 vjet i pjesëtar i kësaj çështje dhe ku jam mundu të mësoj shumë më shumë për këtë çështje. Themelimi i kësaj çështje e Marsis ka ndodhur dhe themelues i kësaj çështje është pjesëtar i funksionari i Republikës Maqedonisë të diskriministi Azbilika, i cili gjatë kultivimit të tij se ka dhënë pjesë shumë për kulturën tonë, ai dhe arriti me kryesinë e vetë ta themeloj këtë çështje. Dhe për atë shkak ne si artist kemi një barë më të madhe, duke e di se si u formu këtë shnit të kultivojmë këtë datë, 14 marsit, ne në këtë koncert do të formujmë, do të kena formu vetë, nuk do të ketë musafir që të performojmë e pikë, duke filluar pe kong, vade dhe recitale si kështë shnit që është të mëllim. Më thëmë vetëm Johona e Malsis do tjetë? Po, vështë Johona e Malsis, duke filluar në skejtë. Në prej, si, në skejtë një agent pak si ma e gjatë, dhe thamë këtë mëny për shkak se Johona e Malsis në fillim o pa merite, ku ma të jo për o është një program vdashmat, si ka bërë më në të kohë, lojë populore. Ne të shkripa spek për fillimit e kësa qëshnije, deri në modernizimin e kësa qëshnije, duke fillim e vade, koreografike, artistike, që ne i bëjmë. Lisit, po, që do tjenë. Po personalitetet, funksionarët, misafiret që do tjenë prezent? Për hi kësaj date, ne kemi marë gjitha fesa pozitive që të marim pjesë nga kryet e kësa shtetit, nga funksionarët, nga i ndërori Lazim Gjestani, po ashtu dhe kemi dhe shumë artista nga Kosovë nga Shqipnia, ku du t'i cekim Asamli Shota, Besniga Shqiefsi, Fejim Leka, Dilave Kryeziu, do t'jen nga Shqipnia Gzimali Emeti, dhe njës artist që vërtet do t'na, kanë qenë ikon që shdo artisti i ka dha një shtytje për t'arit qëllimin e suksesit, kanë qenë i pishtar që nga kanë ndryshur rrugën tonë, ato do t'na ndërojnë që sot ne se vetë është një datë e madhe që duhet të respektohet nga gjitha njerëzit që do të marrin pjesë. Po nga kush u përkra ky aktivitet? Ky aktivitet vetë është bërë si tradicional dhe organizohet për 2013 si protonatin e komunës, ka zyra tu tarifi, e cila pa rezervë për qëndronë kra, jo vetë si shëni jona mashtit, për gjithë aktivitetet që ka bëjmë me kulturë. Nga gjithë shëshni që marrë aktivitetet, ajo është kena në parë se është një mënyrë pozitive të të ndarë kra gjithmonë aktivitet që kjarënë.
Do të është vetëm institucion që ne prorap krah është zëtu të arrit. Po, edhe një pyetje në këtë drejtim. Omer, na jep detajet kur do të filloj koncerti, ku do të mbahet, që besojmë ato të cilët dëshirojnë të marrin pjesë, do të jetë me ftesa, do të jetë me bileta, si do të jetë hyrja? Po, koncerti filloj në orën 19 në shpinën e kulturës në Tetov. Hyrja është e lirë, nuk ka dënë sho bileta, do të thotë ditë që kanë mundësi të vinë, do të ishte një krahëri e madhe. Së është e vetëmi program që dë mundomi të respektojmë ata që sot i humbët njës më shtrejnë për këtë liri që pak të ne e gëzën. Po, do me thënë, ora 19 në Palatin e Kulturës në Tetov do të filloj koncerti, mi që rast folëm edhe për aktivitetet që do i ngërthej këj koncert. Ju theksua që më 14 mars është temeluar kjo shoqëri i ka qenë, e rastësishme të themi data e formimit të kësaj shoqërie, ose ka qenë me qëllim pikrisht në këtë datë keni formuar dhe shoqërinë që të i përshtatet edhe 14 marsit të konfliktit? Unë si dhe e ceka, dhe të pështarë të themelimit së shoqërinë ka qenë Zotria Zbilika. Qëllimi ndoshta nuk ka qenë bashkë i rastishëm, duke e ditë frymat në kulturë që ndodhen në ato periudhë 2007-2008, ku kalanet e Tetovës disa shoqëri, ndoshta me imponim nga ana e jashtme, nuk dishin të performojnë në kalanet e Tetovës, për shkak se jemi përmendur ÇK-ja, nuk kam probleme fonde, dhe besoj që këta udhëheqjet e parë shoqërie e kanë bërë me qëllim të caktuar që edhe pak mos harrohet e ato, po të ishte një forcë shënim që prerë të kujtojmë ne si artista nga ajo pse ku jemi sot këtu. Po, ne e shohim edhe një ndër koncertet organizuara, do me thënë, nga shoqëria juaj, besoj ndër vite kanë qenë këto koncertet nga arkivi. Momentalisht që e shohim në ekran janë ushtrimet që ne vesh kemi fillu t'i bëjmë në shpinën e kulturës. Tu jemi vesh që duke i interpretuar vallën Pavarësia, është një vallë, pse ne pak për vallën, është në valle e cila ka më festiv, përshë kjo është bërë koreografin nga Femisha Qiri nga Shqipëria. Si valle në fillim është interpretuar nga ansambli shtetëror i Kosovës, dhe tani ne me një bashkëpunim që kinema ansamblin Shota në ka dhamë mundësit një leje që ne ta interpretujmë për këtë ditë, përshë kjo është një valle konkrete që ka të bëje me festen dhe pavarësin që ne sot. Do të thënë edhe kjo valle sonte do të jetë në koncert në. Po, deri në ndërtimin tonë të artisteve, supozojmë. Po. Ti janë të themi suksese të tjera ose aktivitete të tjera, çmime të cilët ju i keni rëmbyer në skenë. Ese për këtë 2018 shkë dietë koncerti pa që do të mbajmë këtë agjim 2018, po në arrivën tonë vërtet kemi një institucioni është shumë e re, tash është 19 vjet që është çka dalë në skenë, po ka një bagazh shumë mirë dhe shumë dritshëm. Duke filluar nga Ticekim festivalin e Freiburg, duke Ticekim Bruxelles, duke të ndjekim në bushtat të Turkisë, të në gyllë që kemë marrë, i ceki këto festivale ku ne kemë dalë me shpimet i pa, qmet pa, nuk i përmeni se vesh kemë marrë pjesë me a bërë qifin publikës, po ja, gjithmonë promocat tona kanë qenë që kanë dalë një mbreslenet me i në publik dhe pe kanë dalë për që barë ashtu si ka hije kulturës tonë. Shqiptare, po. Të me thënë, këto janë disa nga qmime, disa nga sukseset, po për të pasur gjithë këto sukseset, me siguri ju duhet një përkrahje dhe një mbështetje. Ku që ka përshkruar? Vërtet, njemi duke të timin të më të konkret, duke ditë se shoshni e këtë artistike, jona mërshqita, gjithë shoshni tjera, jënë ju përfitabile, gjithë shka është vëndetare, dhe duhet të falenderim institucionës i kryetarën e komunës, të të tarifi, duke duhet të përmenin dhe më thëmë si menagje për një njëri që prena ka qenë krahë që falia vëzju, i cilë është dhe këshqytarë në komuntetoj, i cili nuk kështë e në asë gjëtë, unë që duke krahë neve, duke përshëndet dhe disa firma private, të cilë për në mundohen me ato mundësit që kanë, dhe do print, disa në tave, që pak pak me do gjatë të vogla që kanë për shumë madhët për ne, mundohen të imbush e të mëngësi që ne mund të kultivojmë kulturë dhe mund të shfaqim ata që ne e përbërë. Asambli Shqiptar, shtetëror në Macedoni, pritet që të funksionoj së shpeti, nësë qofë se nuk jam gabim. Në flisë një pak për këtë? Po, është një andër që zhë artiste ka pasë Macedoni, duke di se shumë rrima politika ka pasë Macedoni, vërtet kjo ka qenë një dritë edhe e zëmë tunel për në Shqiptarët. Pasurit për artistat. Ansambli Shqiptar duhet falenderohet shumë nga Zotria Zbilika dhe nga sekretari i kulturës Valmir Aziri, të cilët morën një guxim shumë të madh, kanë thënë shumë bërë i gala se që të arrijnë këtë ansambël. Ansambli vesh o buxheti për ansambël është formuar vesë, pse edhe objekti ku do të performojë kjo ansambël vesh është formuar, është caktuar në Shkup,
ka mbetë vetëm të organizohet bordi dhe urgjësia dhe kështu të ketë një audicion që të pranohen artistat që të mund të shfaqin interesin për aty. Dhe duhet të them se është një, për të fopa ansambli shëtnor, është një andër që të ka më herët shumë për në artistat, e që artistit do të ndjejë vetë më të vlerësuar nga ana institucionale, por edhe nga ana e shtetit, ana tjetër. Për arsye se çdo artist do të merr rrok dhe do të ndihet më i vlerësuar dhe ta merr më do të ke si orar punë. E kur shkosh punë, vetë sa dëbësh një përkushtim më të madh se do të mbash familje, ki e kohë për të marr më tepër më atë. Për kushtohet një qëllim për të arritur konceptin tonë që e kitë si një. Pa. Dhe për fund, le të themi edhe njëherë detajet e mbrëmjes së sontme, që të mos ju marim dhe juve kohë, sepse di keni agjendë shumë të ndjeshur. Do të thënë edhe njëherë, le të flasim për vendin, kohën e aktivitetit të sontëm. Unë do të bësh edhe si një lejmërim, edhe si një thirje, se vërtet jo se po bon koncert jonë e marsis, e du me pas publikës dhe me dhe do të kitje, por do të bëj një ftejet vetër së është një fes për gjithë shqiptarët, dhe të apim një mbështetje që ndoshtë nëse ato familjarë dëshmërove janë alë anërsh nga institucionet, pakten do të gjem një mënyrë që ne të tirë falenderojm për babalartë të tyve, për prindet të tyve që na kanë dhënë jetën për këtë kulturë që ne kemi të mundësi të shfaqim. Kisha bërë thirrje të gjithë ata që kanë mundësi, të vinë sot në shpinën e kulturës në orar 19 dhe të ndjekin dhe të na përkrojnë artistat, po ashtu ata familjarë të cilët kanë një shpastri shumë të madhe, që ne me atë aktivitet nuk mund ta mbylojmë mungesën aty, por pak të kujtojmë për vepra që ata kanë lënë pas. Pa. Omer, faleminderit shumë që ndave nga koha për të qenë pjesë në misionin tonë. Ju falenderoj shumë për ftesën dhe atë mundësi që ne shprehim atë aktivitet që sot do kemi. Faleminderit. Pra të nderuar mos harroni, sonte në orën 19:00 në Qendrën për Kulturë në Tetov do të keni mundësi që të ndiqni nga afër koncertin Pushka e Lirisë, ndërkaq në orën 13:00 do të bëhen homazhe dhe do të ketë manifestim në kalane qendresës në hyrje të fshatit Sellt dhe ky manifestim titullohet si Pranvera e Dinjitetit. Ndërkaq ju vazhdoni dhe mtuqet të qëndroni me ne, rikthehemi në studio vetëm pas pak.